Më jam gru tone ta ka therë shumica shqiptarëve edhe jetë e mojt halo e shkret. Merre me gru tone, mos e merr me njerëzit, ti afshohet njerëzit që ndek. O kozak, o kozak, mos e ti për Kosovë nuk guxon me hi më në Kosovë, po të garantoj me jetë. Për sot të toka me gjithë s'guxon me hi më në Kosovë. Moj me që po të trasim avdyli. Kozak, ruje se Kosovarët nuk jeni liuri. Ju i përmeni Kosovarët për të li Kosovarët shumë pe. Për shkak nuk dojmë me vllazni, po ti. Edhe ju të tret, as njëri mos guxoni me hi në Kosovë. Pasha Allahu. Ai i Pejës është, pa e s'guxon me hi në Pejë, po të garantoj me jetë. Pasha Allahu. Të trejmë të bajsh atje. Mos bëni marrina, o, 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 o kozak muti, o kozak klaperi, kozak, mledhi me ato burse, ruje grun tonë e vloja, se po ta ponoj njerëzit grun, ta kanë ponu njerëzit. I ku po vitet tone, çdo shqiptari i ka po vitet e grus tone, e ti merresh i shon Kosovort. Ja fshon, njerëzit i ka dek vlloti, dele shon, ato e kesh si kurv. Laper, rrugaç, tradhtar i popullit jeni. Mani, mani burr, si vje marre, besprema, gjak pisa, shkije jeni ju. Ju jeni shkije o burr, nuk jeni shqiptar. Kjo është e vërteta. Shkije, has shkije jeni. Unë gjestin e ku përkroh gjithë, edhe ku do të përkrohej deri në vdekje, ju ka ardhi nati që ja ka fitu se suksesin ju s'japni shqiptarit. Për i thmi 16 vjet me kesh, që jo dek, marre vre. Veç që ja ka fitu se s'ju ka bo kur gjaj gjesti. Qa ka bo ai shkrit, qa të një pejtina. Pse vjeni nati që ka fitu është ma i miri, që e ko emnin. Kap ju tash atina, këshini rrene, vrane. Shon ja dhe vllon që ka dek, shon ato, bobën, nonën. O të marrum, o njerëzit prisht, o njerëzit pa ftyrë, o Allah ju dënoft, ja Rabbil Alamin. O Zoti ju marroft, Zoti ftyrën ja mort, qysh ja ka marrë, o besprema. Ja pruft Zoti, fëmijën e juvi vërroshit, ju plo zemra, qysh ja keni plo zemrën, çdo shqiptari shkret. Bre pa bes njerëzit, kë kë nonën. Gani mirë dhe, vesh qysh ja bojë. Ku ti ka vdekur ai? Gjesti pra, çfarë tha për Gjestin? Ka po me Hakari për Gjestin, rëp në pill Gjestit. Veç ja ka fitue, i trarojë, ju ka ardhi nati, je. Veç ja ka dhe ka fitue, po shë që... Ta suna Jozin. Të të gjyli sa më lkeshte të gjyli. Se i bukur është të gjyli, që që. Nga një mirë, nga mirë, nuk e mbroj Gjestin. E duhe kum përkroh, do të përkrohi gjithë. Edhe qatë ditë, do më thonë që vërros vllojtina, të ditën, do më thonë që as nuk kum lu, veç kum folë për qëta rrugoqat që ndale kanë shoh. Unë jam King Rasim, kur des dikush në Kosovë si rastish, edhe është dikush, do më thonë, dhe dijen, kur në jetë nuk i me bo luja, o bëdo, unë jam King Rasim. As jam të mbrojt, as jam të folë, për ka zejt vërtetat, për di që do të dhe pjellë them, po unë jam King, o bëdal, unë jam një njeri i madh, jam një njeri publik, nuk jam një njeri si ju të vësër ju bë brecat, nuk jam një si këta kurva tjere dalin e hin, njeri hin dhe dhe hin lajfa edhe lypi gifta, këto var kudrash, këto var laperash, nuk jam në ashtu o burr, unë jam Mitrovicali, o bëdal, unë des për temi, për shqiptar tem, o njerëzi, o njerëzi, o njerëzi, pi hasmojnë krah temi, por nuk jam ky njeri, o burr. Unë më ka dhim zemra, hala njeri pa hin dhe, këta jem dole kanë shoh. Jem dole të ditën, jem mirë, 1 milion video i kom bo për qëtu sene. As ti loj, as jom hi, as kush, veç kom bërë për qëta laperat. Rasim Avdylit i dhem zemra që ka shqiptar ka shtë që kitë më keni gju, më keni bo kundër, o burr. Unë jam besnik, unë jam krenar që unë jam Mitrovicali. U bëdo. As kum bo loja, as kum bo sandjet, as... Unë veç jo mirë me qëtu sene, jo mirë me qëta, me qëta njerëz që ja shajtën. Po qëta më ka dhim zemra, po me...